Fantavilhosa para Paz, Sheila para fotografa de Filastar. Përshëndetje për gjithë, unë jam Arber Elezi, mirë se vini kanalin tem në YouTube. Para se të fillojmë, ju që nuk e keni bërë subscribe, ju lutemi bëjeni tash, që sa të ngarkoj video në YouTube të jeni të informuar. Mos harroni klikoni edhe këtë zilin e vogël. Gjithashtu mund më gjeni në Facebook dhe Instagram Arber Elezi Fotografi. Pra, sot do të flasim për 5 këshillat për fotografët fillestar. Këshilla e parë, mos u ngutni me blej pajisjet e shtrajta në fillim. Unë ju kisha sugjeru me startu me pajisje më të lira. Mos u ngutni me blej pajisjet shtrajta. Masi ta bëni një eksperiencë me pajisjet që i keni, me kalimin e kohës, sa më shumë foto që të bëni, keni me kuptu se çka vërtet ju duhet. Këshilla numër 2, bane me veti aparatin. Pra, gjithmonë bane me veti aparatin ka shkoni. Shpeshherë kam ju ndodhur, keni me fotografu, keni me kap momente që kur njëtë nuk i keni pritë dhe me ndu. Nëse donë me u bo fotograf dhe me u marrë me fotografi, mos ju vjen marrë me ju pa dikush me aparat në dorë. Ose të fotografu të në kohën. Fotografoni antarët e familjes, fotografoni shoqnin, fotografoni lula, bleta, qenë, maca, fotografoni kodra, livadhe, edhe fillnet kjerit pse ju. Vetë që atëherë kini me pa vetën të përparu dhe të bo fotograf më të mirë. Këshilla numër 3. Bëjni një listë me gjana që keni qef me i fotografu. Gjatë kohës kërë nuk e keni aparatin me veti, bëjni një listë me gjana që keni qef me i fotografu. Imaginone qysh kish mu do qaj e foto. Shkruni në detaje, e kur ta merë një aparatin, dilni realizoni. Mos të leni veç një gjatë që keni pas qef me realizu. Edhe nëse nuk ju del bashkë qashtu që shi keni mendu, të pak të më provoni. Se nëse nuk e provoni, kur nuk keni me di se qysh kish mu do qaj e foto. Mos harroni se gjithçka që duket mirë me sy, ka më duket mirë në aparat. Jo, në aparat gjithçka duket më ndryshe. Këshilla numër 4. Përfitoni nga burime të ndryshme për të mësuar. Sot është më lehtë me mësu diçka, edhe me mësu pa parë. Çka do të qoftë? Shfrytëzoni këtë mundësi. Për shembull, mësuesin më të mirë në botë e keni Arber Elezin, jo po Google dhe YouTube. Por, po ja jap edhe një këshill shumë të rëndësishme. Ama shumë të rëndësishme. Mësoni e gjuhën angleze. Patjetër. Po, patjetër. Jo, heq mos mëshirni. Këshilla 5 dhe e fundit është mos keni frikë për të gabuar. Është një thënie gjeniale që shpeshherë ja përsëris vetes edhe të tjerëve. Ngon e mirë. Frika për të gabuar është pengesa më e madhe për të qenë i suksesshëm dhe kreativ. Pra, frika për të gabuar është pengesa më e madhe për të qenë suksesshëm dhe kreativ. Mos keni frikë me gabu. Gaboni, se pa gabu nuk mësojni. Bane men edhe këtë thënje geniale. 10.000 fotot e para tuat janë fotot më të këqijat në botë. Pra, 10.000 fotot e tuat të parat janë fotot më të këqijat në botë. Këto e ka thoni madhi Henry Carter Bresson. Pra, mos u bëni shumë harak. Keni ku me shkrejbë 10.000 foto. E nëse mas 10.000 fotove prap nuk je i knaqër, atëherë bo në marak. Mos u bëni shumë harak, atëherë bo në marak. Bëni men këto këshilla shumë të rëndësishme. Dhe gjithashtu, praktikoni. Krejt për fund, shpresoj se ju ka pëlqy, e nëse ju ka pëlqy, ju lutemi, bëjeni like, subscribe, comment dhe share. Gjithashtu faleminderit shumë sponsorit të kësaj video Mega Electronics Prishtinë. Mos harroni, kjo është video e parë, njoftoni shokë, shoqet dhe mësoni për fotografinë prej shtëpisë me Arber Elezin. Faleminderit shumë dhe shihemi në videon tjetër.